Hajde, kush është I pari që të tasha? A filloj hala qytetari mu kyç. Kena që më full bol? Kreshnik Bylikbashi is watching. Komentoni dikur se t'ju veç të regomni a o zoni mirë. A kam zo. E manej po dhezna. Ku je më I madhin ven, gjën prejla. Okej, Emini po thot, kam zo. Ku jeni ve pluma? Ku jeni ju? Tash më ndolin komentet edhe në display të telefonit. Qypse hina live? Ma qaj dikush edhe listën e 1300 bizneseve që qeveria Kurti dën mja u gjujt ujgjve me I hangër. Edhe di që është ironia më e madhe. Unë jam I bindun që të qito 1300 biznese qëre para, anglisht të përdorin një farë termi, për Trumpin për përdorin shumë atje, që thojnë, a më din qysh kur e myt një skandal me një skandal tjetër. Tash, e vetëmja mënyrë për Albin Kurtin edhe qeverin Kurti, me ba me harru, na edhe ju, shtrejtimin e rrymë se na ka bo vaki neve, pra që e shtrejtun për konsumatorët individual, është me shkaktu një skandal tjetër, mjau super shtrejtu rrymen bizneseve. Që atyne që në funda pet, keni me pagu ju qatë tarif. Ai biznes, ose mshelet, ose prodhon ma shtrejtë në fund ti ki me pagu. Ironia është që ka njerëz që punojnë që ato biznese, edhe mjaft ironike kjo, gëzohet, thët, shefi tem po get, janë ngulli Albin Kurti. Që kjo spirale që nuk nalet. Dhe me thonë, gati veç duhemi me te I kalu. Pra, njerëz të padishëm, të pashkollum, kanë krejt shëshnit, në fakt, këtë logjike ka shpikve të vendosja, ku në vitet në 2016, në manifestin e tyne kanë thonë sa ma shumë me pas spekulime, gënjeshtra, sepse elektorati është I paditën, edhe këto thot shpërndohen mas miri. Po, flooding the zone, bravo qëllimtar. Pra, termi që përdorët është flooding the zone, si me thonë, me përmbys zonën, teritorin me ujë, që mas më tra nërmen ty, a I lajmi paraditës me hup, se këse këj mas ditës është, hej, ati shumë përvelqenë mas shumë ti, dhe me thonë, që kam njerës sikur qëllimtari qëtu, që janë paka shumë frekuenca qëllimtar gashi, që e keni qëtu, që jena paka shumë frekuencat njëjta sa I përket saneve që I lexojnë në botë, saneve që I këqyrë në botë, pra nuk është numëri I madh në është, po me gjitha të jena do shoka, nuk jemi bash pak. Njëzia po thët do shefat mi lypin mi u thonë qashtu. Njëzi, keq e ki, mos I gjyko shefat si karaktera, sepse si karaktera do në më konë I pushtër. Po me gjitha të punojmë tonë ditën, dhe më thonë qytetë nacionale, jemi një gati 40 veta, që marrin rroga së të fund mujtë, e kanë marrë, mujtë kalum, tash dikush pistafit sigurisht se thët, që ka lypë edhe kjo mirë pja ban Albini, po dërë me ditë që në fund jetë në sokak. Të kthejmë të tema, mos ta personalizojmë. Pra, flooding the zone, ose me përmbyt teritorin, zonën me ujë, është një praktikë që po njeket pe politikanëve me prirje autokratike, që mos milon mediat me qukryt, mos me dit me cilin skandal me umar mas pari. Bele takova dhe lirimin, me metajnë, edhe I thash qërë, për që se ka meritu, Saronda ka meritu, po problemi është që Albini ka qef qështu. Pra I thash, na është ta shku pak ma largë se sa duhet të umar me Sarondën, se Albini po ka qef me na hek për I temave ekonomike, po ka qef me na hek për korupcionit, po ka qef me na hek për krimit organizum, për drogës, edhe me na qitë në rafsh dveriut, të familjeve të viktimave, të herojve, të dëshmorëve dhe me diskutu rreth asaj.
Që aty s'dalim fitus, as na asaj, pa ati konvenën, se ai, aktualisht Albin Kurti ka nevojë me nejt qështuni, farloj status quo e thot, veç mos t'hupi elektorat. A për ndryshe këtë kushtet i ka aktualisht, me ra 90%. Se kur gjos për jetë për dore. Hej, mos harroni, bëni share qëtë video, veç koni edhe bëni share. Let kyqen sa ma shumë njerëz, let na shohin. Okej, se ka njerë ma hupni ka pak koncentrimin Singoj Gate. Ty ja lexu komentet e juve, se kam qef edhe me ja lexu komentet, edhe me dhon mesazhin tem pse jam këtu. Berat Buzhala, ata që i marrin rrogat, a mos po ja u fal. Kjo është doktrinë e keqe patriarkale, të bëjmë bebuk. Çore lami. E vërtetë është që nuk po ja u falim rrogat, këtyre që punojnë, këtu se këta i meritojnë edhe punojnë. Po megjithatë, edhe qëta që e kanë bo idenë me kriju diçka dhe me punu pak ma shumë se tjertë, e meritojnë një doar trokitje. Kam fjallin për që ato 1300 biznese që kanë marrë një kredi, sepse në fund nëse se pagun kredi, nëse nuk esë biznesi, punëtori kur gjo, hup qatë vend punës, e aje hup kredine, i hup plët gjana tjera. Pra, mësë bëni krejt të majtë për një herë. Se nuk ka shumë logjik. Nuk ka shumë logjik e nuk bën logjik ekonomike. Një pjesë e popullit sikur delet bariu. Okej. Kthejna edhe një, mos harroj. Sponsor që ti emisioni, që ta shina live, një orë zgasim që të, se kena që kam e full bol, për du mu nëllë pak të keku, për du mu nëllë pak të ekonomia, për du mu nëllë pak të korupcioni, të kolbja qeveris. Qërë, që kja qeveri, ka orë në pushtet, të i thonë, kena me qeveris ndryshe. Kena me qeveris ndryshe. Por rrinë pushtet, të i thonë, na po vjedhëm ndryshe. Pra, kanë orë me qeveris ndryshe, edhe në fund, si më thonë, streha e fundit e të në është, se di leventa me të kyqa jos, pas kjas fotografisë, di kanë edhe kësha kyqë të, dikush që ka foto, edhe thot, bolë që ne fje bre, edhe lyp me u kyqë në live, pëtja, e normal në mas pari, normalisht e si e normal. Nëse anë e kur shikoni me diçka me thonë, edhe e kyqë, me bojmë një joint call. Okej, pra, erdhen pushtet, me qeveris ndryshe, tash, argumenti vetëm që ju ka met, edhe që e përdorin, nuk përthojnë mas, nuk vjedhëm ma pak se ata. Këqyre veç ka pëndodh ndodhe një aksion një prokurori speciale, për që ta urrejnë prokurin speciale këta. Ati adhëm një kredit prokurori speciale dhe prokurorve që u mërën dje me aksionin matë madhë, që ka ndodhë në Kosovën e pas luftës për luftimin e narkotikve edhe narkodilerve. Pra kur ma parë, që si aksionin për masat mëdhaja nuk ka ndodhë, ju ngri pasuri dikon 800.000 euro, ju ka ngri pasuria personave që janë të arrestuar, edhe çka po del aty, njeri kryesor që tu i afert me pushtetin. Dulë me të vendosë, ja tha, nuk ka pozit udhëhecse. Çka pritet Albin Kurtin me nxonë me droga? E aja tja që ja nxonë në Tiranë me droga, pat pozit udhëhecse. Ajo ka në diçka në vetë vendosje. Që ky tjetri nuk e bash pa udhëhecse. Dhe më thonë fotografi me Albinin, me Xhelalin, edhe s'kan kësi fotografi që i bën dikush në rrugë, po i bën nëpër mbledhje, ku janë organizu protestat. Pra, që të sanë e boni prokuria speciale, e boni blerimi sufaj me ekipin e vetë, edhe me prokurorët e vetë, që këta i urrejnë qaqë shumë. Sepse ondra Albin Kurtit është, edhe qëti mentaliteti është, me pas nën kontrollë dhe prokurinë speciale, edhe manej, si me thonë, mi orientu temat varsisht prej krizave politike. Në moment që kishë pas krizë politike, Albini kishë thonë ati prokurorit, ati e turjo që sajde, le ta zhvendosëm pak vëmendjen. Akrobata mashtrus, s'po kuptej diasporën që shmunde me përkra këtë qeveri. Okej. Ku jena që tashte? Qëre, kam një listë që të që ma dërgun, që janë Okej, lëvizave të vendosje përshëndet dhe mbështet aksionin në gjerë të arrestimit të rrjetit të trafikimit të drogës, pas kanë komunikat, pas kanë shumë për që të sanë që kështë të volë, që që po thot një fjali. Në anën tjetër nga mediat kuptuam se njëni për 22 të arrestuarve është aluduar si afërt me subjektin tonë.
Ndonse nga prokuria apo policia nuk kemi parë asnjë informatë zyrtare me dhëna personale të të arrestuarve. Megjithatë, pas këtij informacioni, ne menjëherë kemi verifikuar emrin për të parë nëse i njëjti ekziston në databazën tonë. Në këtë mënyrë për korreksi në përputhje me statutin dhe rregullat e brendshme, Komisioni Disiplinor ka marrë vendim për largimin e personit me emrin e njëjtë. Pra ka kon personi edhe ai mu jetë si o kon, që në Tiranë me ato, që ke aja Louis Vuittona, që ai ka pas ato ilaçet 2 milioni kish pas në Tiranë, edhe ky qëndron në fuqi deri në sqarimin e verifikimin e plot nëse bëhet fjalë për personin e njëjtë me ato të organeve të drejtësisë. E pas kanë gjetë një në databazë që pas ka lidhje me lëvizjen vetëvendose që u arrestu dje për trafikim. E tash, posh zota menoni që nëse Xhelal Sfesla e Albulena Haxhiu e kishin pas kontrollin e prokurorisë, e kishin arrestu që tipin. Ose ju në herë kishit marrë vesh që dikush e lëvizjes vetëvendose është në zonë me trafikim të narkotikëve. Pra, kur na gazetar dalim ka njerëz është një civile dhe kallzojnë qysh shteti është mirë me koni ndam në rolet e veta. Mediat me pas vetën, ekzekutive me pas vetën, qeveria me pas vetën, qeveria ekzekutive të vetën, legislativi të vetën. Prandaj pushtetet janë të mirë të ndame se funksionon më mirë shteti, këta turrën. Jo turrën prokurorisë, jo turrën mediave sepse kanë kërku pe fillimit. Prej kur e kanë marrë pushtetin, kanë kërku në nështrim, bindje, shtypje. Përshëndetje, respekt berat për ty, Lirimin, Vebeun e tjerë. Jenizoj vërtet i qytetarëve veç kështu zhveshet ky korrupsion. Okej. Faleminderit shumë që ma nise që të djalosh, s'po du m'ja përmend emrin. Okej. Lista kompanive potenciale. Pra, kur mos harroni. Janë 1300 kompani. 1300 që i punësojnë ma shumë se 50% të punëtorëve të Kosovës, që nga ky muj, kjo qeveri, e cila vazhdimisht e ka gojen plot me biznes private, qysh po jeni man. 1300 kompani, 50% punëtorëve që punojnë në Kosovë, i ka gjujt në xhungël. Çuça ka bo? Ka marrë vendim, ka thonë Zreja, e cila është Albini. Zreja është Albini. Mos mendoni ndryshe. A ki po Albinin kur fol për çmimin tavan, thot ma kanë nolë dhe keja atë fal ligjin për çmimin tavan. Po pse s'pe nol rrymën? Domethënë, halo kujdeset për do keksa. E për do tomel që ka dosh mi qua atje dhe gjykata kushtetuese me leju që qeveria mi qit do kuota çmimeve. E para nuk është e vërtetë se gjykata kushtetuese ja ka anulu, veç ka thonë s'ki bazë ligjore, për çdo do të më shku përmes kuvendit. Po kjo ka boçë cen për mos me boçë cen. Pra kushdo që menoni që e ka bë çmimin tavan për me ekzekutu çmimin tavan, e keni gabim, kjo e ka bë për mos me u boçë ai san. Sepse me pas seriozisht kë, ose qëta që përna qeverisin, me pas një me seriozisht për çmime, pse pelojnë mu rri çmimin e rrymës? Ata të zërrejes janë të vetë, ata të kekut janë të vetë. Pse s'po thot jo, me ashpu hunën s'guxo me fol për rrymë. Sepse dy oligarkë të vërtet, qeverisë kurti, janë ata dy tërsht, është ai Çaliko edhe ai një më ministrën përgjigje, që ka në emrin ata që i ka pasprit, ata që e kanë aeroportin edhe që e kanë kedsin. Pra, janë dy që ata që për ta menaxhojnë ekonominë ty, për ta rrisin inflacionin, sa herë po dojnë. Për Bes Muhamet nuk janë syzat e femna, po edhe me konë punë e madhe. Pritëm që i dikush diçka. Okej. Pra, qevis do kompani të përmeni që kam ju rritë çmimi. Agimi SHPK me Amit Demirin, Mendi, Autokasandolli, Afrim Trashaj, Vëllezërit e Bashkuar, pra Tobacco Holding Group, Maloki Group, Kreativ, Jaguari Security, Villa Germia, Shoqëria Tregtare, New Diamond Group, Swiss Diamond,
Royal Company, Memphisi, Bezet Popaj, Ismet Avdia. Pra, janë 1300 kompani që i punësojnë 50% e qytetarëve të venit, që ta shëtutje për 2 muaj të ardhshëm kanë më blerë rrymë që ka bo tërkoze ka bo punën. Ta shtyni ju ka thonë, ju bleni rrymë prej kekut. Keku është prodhues. Pra, në kushte normale, është prodhuesi, distributori, që është ketësi, edhe është kesko faturusi. Tash, të është i kanë thonë Albinit, na s'kena e sapë, që shtu i kanë thonë, se çmimi është i lirë, bënja një zgjidhje shtu në hiqmi për rjetit, 1300 prodhues, bënja një qare. Albini ju ka thonë këtëne, tash ju keni me ble rrymë prej kekut, e keku blen për tregut hapën, e blen bursë, le të themi. Që të bizneset të mëdhaja, fluidi, qabodijone, përmeni sa dëni, është numër qaq i madhë, kanë qaq i punëtor, për tash si biznes i madhë, që mundet mi shpenzu, ose 400.000 euro në mujt, ose 2 milion euro në mujt rrymë. Pra bizneset, kërë kanë qëtë pasiguri, që nuk mundën me kalkulu asa rrymë kanë me pagu, se që shteja u ka pru punën. Se keku i thëtë, në qëtë mujë e këm ble, megavatin, në bursë, $60, mund tjetër thëtë e bleva $250. E 40 dhe 250, ose 60 dhe 250, ose 60 dhe 500, është dallimi madhë. Në fakt, marja fitimit një biznesit që aty. Tash që kanë bokta, plus ish, krejt që kësan është edhe kundër ligjor, sepse në qatë regulativen, që është para po që kjo budallaki, aty thuhet që në treg të hapën duen me dalë bizneset që i kanë 50 punëtore sipër, ose 10 milion euro qarkullim. Pra, nuk thot dyjat. Pra, regulativa nuk thot që në treg të hapën kanë me dalë bizneset që i kanë 50 punëtor edhe 10 milion. Thot, ose, pra, ti mund është mi pas 10 milion euro qarkullim, për i ki 20 punëtor, ty nuk do duhe me vlejt që kjo regull. Për këta përthojnë krejt. Ska lidhja i ki 50 punëtor, mund është mi pas 30 punëtor, 10 milion euro qarkullim, të shtinë edhe ty që aty. Pse u konë Kosova dhe i dikun treg interesant, le të themi kër e ke jo është i dikan më arë me investu në vend tonin. Se na i na veni vetëm i pa gasifikum bashkë me Shqipnin. Po Shqipnia ka arrym prej resurseve ujore, ka shumë edhe ka investu shumë në energji diellore. Tash, ti kur ke dash me josh dikan, sa një parë që të vesin atje që është puna arrymës. Na këna pas që to se kena arrymën shumë shtrajt, dhe ke pas mundësi që edhe josh dikan. Po nëse rrymen e ki shtrajt, nëse gas nuk ki, qysh po mënën që të vjen dikush me t'investu që to? Kur ti e ka i mshel bizneset që i ki. Pra, aktualisht në mbyll 2 fabrika, sepse s'kan kushte, po e thët Berati, jo si gazetar tash, si njëri që e mën një biznes. Kërkush në ekonomin përveç atyne që i kanë zonë me drogë, që marjën e fitimit mundën me pas 90%. Shumica bizneseve në Kosovë që punojnë, ose punojnë mi kthy kredite dhe me shpresu me fitu mas 7-8 vjetëve kur lahet kredia, ose janë të punu me marjat fitimit prej 10-15%. Maksimumi. Tash nëse që të marjët fitimit, ty ta hanë rryma, pse ti dush me nejt në treg? Pse ti dush me ngulmu, me insistu me punu? Pse Basi Berat, pse hesht ky popull, se di pse hesht ky popull Bedri. Nuk e di pse hesht ky popull, nuk e di se shtash aktualisht, se më thonë, gjendja politike në venin tonë është e shkërdhyme. Dhe më thonë, s'ki institucione, i ki do hora që dalin punë si ministra, si kryeministër, pa mandat. Pra ata dalin pa mandat, nuk janë mas në detyrë, ata mandatin e kanë marrë në shkurt para 4 vjetë, tash janë në qërshor. Pra këta jo që nejten, jo që kënë qeveria ma jetë gjatë, e dalë pi zgjedhjeve, këta dhe një bo 2 mandate me një palë zgjedhje. Të kthejmë edhe pak lërë Buzhala, jo besi se ka lajerti që shdo frizurën, a e ka dy qysh, si ka ka që rejla lajerti, si kështë mijat. Mos më ndroni temën. Pra, të lirimi ngushtja o keni pru. Qërë
Që ju ka thonë kë bizneseve, të mëdhajave, se kë qefi ti me mujt me pas punë vish me do trafika që i kanë 3-4 punëtor. Këto e të merrojnë bizneset të mëdhaja. Tash ky ju ka thonë atyne, ju keni me ble rrymë pi kekut, keku e blen rrymën në bursë ndërkombëtare, mirë po, edhe keku kur ta bjen rrymën ta zon te Fluidia, te Birrapeja, kudo, ai ka me shfrytzu infrastrukturën e kedësit, distribucionit. Faturimin ka me bo kesko. Pra, përveç që ka me faturu, për çmimin e rrymës që e blen në bursë, edhe tërsht kanë ja qitë edhe një fi, një tarif që peshfrydzon, le të themi, autostradën e të në, rrugën e të në, rruga të në janë banderat, janë trafostacionet. Këtë që kanë bo tërsht është konë. Po ta biznes për dojnë me bo, si do qoftë. Po që qeveria s'po këtë zonin me qelë për ta. Këtave që kanë thonë Albin Kurrë, a di qysh? Hisnaj prej shalterit, bizneset të mëdhaja. Haxhi Axholli pse nuk përgjigjesh privat? Prit Braxhe, a ki drejt me udhëheq shtetin një kryeministër nuk është detyrë, po çfarë pasni drejt me udhëheq shtetin? Pra, tërsti kanë thonë Albinit, hiç me 1300 biznese, që kanë 50% punëtorëve, që rajke, thek janë 1%. Thek janë 1% e njerëzve, 1% e bizneseve, thek po protestojnë. A këta e kanë 50% punëtorëve. Ne kemi lidh, dhe me jebe veç devolt janë edhe një 2-3 biznese, se kërë kusht tjetër. A unë ti lexoj që të janë krejt bizneset. Krejt që ka metet janë biznese me ka 7-8 njerëz që punojnë, s'po du mi bo parancishëm as këta. Po zemra ekonomisë tonë janë qita. Qita 1300 biznese, që të së dhe tutje. Këta nuk e din, nuk kanë ide. Shikoni njerë në spitalin Isa Grezda dhe interesoni për të nderën e uniformës, e shes që ka është super skandali i VVS. Dikush me gazetarëve nëse një kam gëne, Saho Jasici po thët, shkoni njerë në spitalin Grezda, Isa Grezda, nëse s'gabojnë Gjakov, koka edhe interesohu për të nderën e uniformës, e shes që ka është super skandali i VVS. Jo Moni Morina, nuk është 1% e njerëzve, sepse në Kosovë janë të regjistrume dikon le të themi 100.000 biznese. Këtë qeveria po thot vesh 1300 kanë më dalë në treg të hapën. Llogaritet në treg të hapën. Ku ka treg të hapën? Qysh mund është ti më kanë treg të hapën, ku ti e ki për me pru rrymën, ta zo mëne. Dhe nesër i bëj 60 punëtor. Edhe unë po du me bler rrymën në treg të hapën sepse qeveria më thot, ose keci më thot, Halil, mos ras. Keci thot, ty nuk, dhe më thonë, për ty nuk vlen që këtë çmim, shko bleje në për dyje. Unë i thonë, po mëre, po, pa tjetër. Amo a ka mundësi jone, si taksa pagusi që ti veni. Kur ta blej rrymën në Shqipni, kush ma bjen mu dhej qëto? A mi zgot vetë telat, a kam i zgot telat, kam i përdor telat e tërgjve, distribucionit. A i thot, jo, kemi përdor telat e mi, bile kemi ma pagu edhe si më thonë, në autostrada, a ki po që e pagu në ku shkoj Shqipni, të kastrati, që e pagu 5 euro. E ta shtërshtojnë, ti e blen Shqipni, po kur ta bish të zyrja jote, ki me prunë për telat mi, e ki ma pagu mu edhe një fi. Ti thush, po qëfar ekonomia e tregut lirë është kjo? Atër këtu s'ka të bëj me ekonomi të tregut lirë. Se ky kur dën ta blokon. Ekonomia e tregut lirë i shkon, nëse i shinkon edhe një 3-4 kompani të distribucionit, që ti këshe pas levërdi me zgjedh për mes cilave po dënë me pru, kush po të oferton. Apo më kuptoni? Pra ky po ju thot që ty në kompanive të mëdhaja, qëta që i punojnë gjysën e Mone men, dje bona një tekst sa kanë hyp çmimet prej kohës kur Albini thoshte që kom i zvoglu kur ka në pozit. Në vjesht, në shtator, kur të aplikojnë që të tarifa, unë e kam më shkut njëjtin vend, e me këqyr sa kanë me urrit çmimet apet. Nuk ka asni shtrejtimi, asni produkti, nuk shkakton inflacion ma shumë se sa shtrejtimi i rrymës. Sepse rryma nuk është shtrudla, rryma nuk është çumsht. Rryma është produkti kryesor që ja përcakton vlerën e produkteve tjera. Dikush prodhon me rrymë, dikush nxehet me rrymë. Krejt që ato në fund ju i paguni.
Edhe ata që nuk prodhojnë në Kosovë, ta zomë një kompani Liridoni, e cila blen jashtë produkte, ka mirujt do frigorifera dikon. Që ata kanë miftof që ato, që ato kanë me prodhu, edhe aj qatë tarif ka me rrit të ti. Po kre që a ka me interes, Albin Kurti edhe shpura ati qeverisë, është diqysh me hek përgjithsin. Edhe, a ke po, kur fol për vereu në venit, rejt gjyks edhe qëtë gjyksin për para, thët une. Am falin një shprejë, që ja qevnonin jugit venit, thët këta. Dhe më thonë, këm burët për qatje, që s'ka bo kur gjo, edhe më shefet kënena, ku për të arrit ty qmime në vojt, ty qmime në sheqerit, ty qmime në krypës, të millit, gjdo produkti tjetër. Ngën edhe qëta. Ngën e që është shumë interesant. Për resurseve prodhuse vendore të rrymës, se për që ta ka ndodhë që kësan, që të fshihet djalli. Hear me out, ngomni me vëmendje. Kosova aktualisht prodhon rrymë absolutisht. Moni Morina po të kompanitë më dhëtë me pas ma lirë rrymen sa ata që e përdorin për nevoja personale. Pa tjetër, nëse dënë me pas produktin pak ma të lirë. Fuck it, ngën e qëtësen. Vetëm të resurse për prodhimin e rrymës Kosova e ka bloqet e Kosovës B, që janë dy, B1 dhe B2, se cila për i prodhon ka 250 MW në orë energji elektrike, e ma ne i ka një 3-4 bloqet Kosovës, sa cilat prodhojnë shumë ma pak. Ju ka rrit diçka me remonte, maksimumi ka 100. O, treshi është, a moni me atë blokun, që pa të ndosht me qunë remont që i kena pas në zonë në WhatsApp, në grupe në WhatsAppit, në Rubicon një më konë, Bele Adriatiku kur dënë letë në thirë prap, edhe për B2, për bloqet e Kosovës B, janë shumë interesant, o skandali madhë, sepse mafia energetike ullë kam kryq. Etash, është edhe bloko A3, hala nuk u këthyja në remont. Dhe më thonë, na halajnë atë i hu pare për qatina. Si do qoftë, në vitin 2019, kur ka fitu Albin Kurti herën e parë, ka qenë një, nëse kam gënë Hikmetja ose dikush, kësha pas qef, që kjo me dëpërtu edhe në televizione, se që të fshihet lepuri, pse ju gjujtën bizneseve private. O konë, se që të bloqe i kena mas luftës, të ju në konë pëthuj se të shkatrume. Ka një mu Amerika, ka një mu Bashkimi Evropian, kena bërë renovime, haloj kena në kom. Edhe kena qka prodhën ujmoni. 20 MW nëse s'gaboj, pak simbolikisht me erna, i konë edhe pak me dili, po që janë insignifikante. Tash, Beja ka thonë 2019. Qëni në remont general, 2 bloqet e Kosovës B, pra që ato që janë zemra prodhimit, që i bojnë 500 MW, që verës dalin bol. Verës nevojat mund me shku dhe i 600. Le të themi, ose 700, në pikun. Si do qoftë, ka thonë që të 2 bloqe, B1 dhe B2, që një në remont, general, ati që është remonti general, gjdo gjo, sikur kërën, e bona komentin, Ramiz. Pra, shkok një remont që zgot 9 muj, që një qitashte, edhe një proces që mundet me zgot një 2 vjet i dyjave. Pra, bjen fuqia prodhuse e Kosovës, po thot që tash është koha për me i quk të 2 bloqe, edhe me kry mane edhe për një 20 vjet. Kë ku ka orën për shtet nuk e ka qu. Te kish qu që atëherë, po kësë kalon, kë, kur po thëmë kë, po më nejnë Albin Kurtin. Kë te kish qu që atëherë bloqet e Kosovës B në remont, ishin kry edhe sot se këshmi pas qëtë krizë. Kë ka vënu procesin, jo veç për bërë, për krejt bloqet e ka vënu procesin. O të reshi që shëthash është halo jashtë prodhimit. Tash ka vendus me qu, ose B1 ose B2 e ka qu në remont. Pra, për shkak që Kosova në një vitin e ardhshëm, në 2 vitet e ardhshme, se si të krejt aj, ka më shku këtë tjetëri, në remont. Kena me pas, le të themi, 35% dhe 40% ma pak energjit prodhume, se sa kena pas që 20 vitet e fundit. Mirë, po kjo po ndodh, kur energjia në tregun global është 5 herë ma shtrejt, se sa u konë le të themi në 2019, në 2020, në 2021. Në bile 19, 20, 21, për shkak edhe të Covidit, çmimi i energjisë elektrike u konë jashtëzakonisht më i lirë,
për shkak që prodhimi o konë më i vogël, për shkak që konsumi o konë më i vogël, sepse njerëzit kanë nejtë mrena. Po ka shty dej që tashte. Tash Benishi ose Dyshi është në remënd, 9 muaj nuk kthehet. Mojeni men, e ma ne i kthejti që kjo emision. Keni me po të zite u linit gjatë mujve dimnit. Keni me pagu, jo veç bizneset private. Pra që kështeto ka çmëntot copa. Jo veç bizneset private që kanë, e para kanë mu mshel, e dyta s'kanë më ardhë kërkosh këto, se qysh mund është më ardhë, sa a ki çmimin e rrymës ti. Qysh i thush një biznesi, hajde të one, sa është rryma të jo, qysh të nëzojna. Pra s'kit standardizume kur gjo. Asni biznes nuk hen në ekonomit një veni, nëse nuk e ka një garancion për diçka. Ona është kësaj. Nësë kanë me pas rrym, as për nevoja private, as për ekonomi individuale. Se janë 250 megawatt ma pak për 9 muaj, e 250 ma nej. Pra 2 vjetë kena ka 250, krejt kjo nëse çdo gjë shkon mirë. Nëse shkon mirë, që nuk është e habesme mësë më shku mirë, ku me pas edhe shumë ma pak. Pra, keni me pagu rrimin shumë ma shtrejt, edhe keni me pas rrim ma pak. Onë është për biznesave të mdhoja, që më skofsha në kurën e tëne. Që kanë bo? Pra, këta përthojnë, du një pas 50 punëtor, e sipër, ose edhe 10 milion euro, qarkullim, më e një men, se cili biznes tash, që është, o kolla 60 punëtorve, 70, për me dal mirë para kedsit, edhe para qeveris, ka me ullë numrin e punëtorve, ka me prunë 49. Ata tjertë, ose ka me ishtin zezën me punu, pra ligjet e këqia, që bojnë qëso diskriminimi, pra dikur që i ka, qëra absurdin, dikur që i ka 49 punëtor, e pagun lirë, dikur që i ka 51, ose 50, e pagun shtrejt. Qysh bën sens që kjo? Në me, qysh menoni që funksionon ekonomia që si soj? Po se ti e kalove limitin, po thot, ani për hekin një tre dhe për vi. Pra të s'ki kur gjot standardizume. Është absolutisht tragjike. Edhe për ekonomin, edhe për bizneset, edhe për numrin e punëtorëve, që sot janë kriza energjetike ka me gjunjezu këtë shtet. Edhe kur ta menojsh moni, kjo ardhë në pushtet, një intervjisë e ka dhonë të une, në qatë farë intervjisën të une të Leo ka pazon, nëse shkoni e gjoni në pressing, kohën matë madhe ka pas shfrydzuar Albin Kurti me full për mafinë energjetike dhe thejke kush do që ka energjin, ka sovranitet ma shumë, që është e vërtet. Me ardhjen e ti, na veç kena shumë ma pak energji se sa kena pas deri tash. E që është ma ashtraj kjo, pedini tonë. Bra, qysh mundesh me shpjegu, ti që je mëti si gazetar, qysh ka mundësi që Kosova prej pavarësis nuk mundi më ndërtu një termocentral, pse nuk është leju ajo kompania gjermane, sepse kanë pegu vetëvendosja. Apo kupton, na vetëvendosja, thëshin, dhe më thonë, na kena pas dosht me thonë Kosovën C, edhe kënë bo marrveshja. Obligimi i investitorit që dhe i keme bo Kosovën C, përveç që mi shtin 1.000 veta në punë, minimumi, aja i lypë këtë një garanci, thejke, shteti me më garantu mu që ka me ma ble megavatin e energjis $70. Ken kalujnë vetëvendosja, grupi parlamentari vetëvendosis. Jo, se shtrejt $70. Hajt ble e stash. E ki 200, 300, 400, 500, 600 ka shku, ko paskohe. Pra këta e ka nal investimin e Kosovës të re ose Kosovës të C. Sepse sot na i shkry qaj projekt, edhe një me këshmi pas rrym, edhe këshmi pas stabilitet shumë atë mirë sa kena qëtashte. Arborim Gjiladini, po thët, Einstein, për mundë, me ironik është, pse qeverit e ma hershme me tana remontet e investimet, kanë mund 3 termocentrale, kanë mujt me i bo, të askeqe toa, po vetëvendosja nuk e kalon Kosovën e re. Dhe më thonë, u paten e gërsu me nol, e blokëshin kuvendin, se thëshin €70 megavati o shtrejt, se qa që duf mi garantu investitorit. Arborim,
edhe ju komunistave të vegjël, kudo që jeni, incentiva, fitimi, e rrit ekonominë. Nëse menoni se këtu kanë menu njerëz që vjen dikush me investu, se na kena pas një problem bazik, fundamental, që 25 vjet. I kena përzit donacionet me investime. Por na kena menu që ka marrë dikush mi shti paret e veta, edhe mos me fitu. Jo, vetëm një mënyrë. Për më ardhë dikush është mi kriju kushte me fituaj. E këta kanë menu që vinë halki edhe në i shprazin lekt që aty. E vërtet, se i ke flajna my që mërë. Arsi Mazreku po thot, ty duhet edhe rjetet sociale me t'indalu. Lapëq. Ma këshit dasht. Qis, dhe më thonë, e këshit shkurtu një gisht, vesh minar rjetet sociale. Po spinalni. Unë e zdi që ka në ka bojnë opozita. Unë e zdi pse s'po thirin që atje mu mbledhën shesh. Para me në dul kë horri e i krasoj protestat për rrym me barikadat e serbëve. Po në më konë shefi opozitës që ata me kamion e kësha thirë të dera qeveris. Po s'ta kësha lënë me dalën punë 2 dit. Pa ta s'jan ka protesta aty në është për venet punës. Vetëvendosja s'ka qenë asë në kuven. Që të full arborim. Janë 2 projekte, dhe më thonë është Kosova Re edhe Kosova C. Te Kosova Re unë konë vetëvendosja, unë jam konë deputet. Ani thaj ka si jam konë. Hinë qëre dardanë se i din të i full në për studio. është me ndahmetin e krejtë tanë, vetëvendosje që shjo, së pa lidhje. O le shka manë, mytë është të i folë të shpjegu ba dehova. Ja u ka betonu trunin, jo ëllë, në gëmë. Nuk është ma, dhe më thonë, pak si ka dale për reflektuin, për nuk është ma disponimi 2021, se në 2021 e kanë përkra 50%, 50 pik diçka. Në gjithë të fundit, mrana venit ke 40%, 2% e rritim e diasporë. Se mas këtë sondazheve, stash mi majtë, mu majtë zjedhet, stash të është 33-34, a unë menoj që bjenë edhe ma poshtë. Pra njerës janë ka kuptojnë, se ata me gjithë ato kanë më shku në supermarket edhe me bledi qka. Po qëfar? Dhe më thonë, kur po thojnë inflacioni i nalë, që është në krejtë botën, kjo rana ma e madhe, po ka pas inflacion, po është stabilizu, dhe më thonë, nuk ka zgat, po tash, a je din që ju nuk hinimi logarit me hine entet statistikave të botës, as type gazetat e uja si lezëni, se nuk është më trendi inflacioni shokon, Kosova ka ma të nalten, edhe është ma avartë një. Hajde. Absolutisht. Ramiz Rustemi po thot përqindja në blerje, po i shkon indirekt vëves. Para menojeni ju një gjo. Pra vllavi Luan Dalipit, se tash, këta far horash, të je dit që ketë si po ju thot, shkon një gjoni rrymen, që kanë bobre? A di përse kësh bora mungshi qëtoa, Kadri Veseli. Këtu ishtë boni histeri global, totale në Kosovë, nacionale. Pra vllavi shefit stafit, Albin Kurtit, vllavi Luan Dalipit, kompania MDA, që është e themelume për Luan Dalipit, po ja kalon vllaut, ky ka shku anej, ka apliku për licencim me ju shrit rrënjë qëtë në bizneseve. Që du Luan Dalip i tha, po dënë me provu fatin pak. Pash nonën. Po dënë me provu fatin në rrymë, me Martin Berishën, me krejt mafin energetike që e kanë, po dënë me marë edhe që tash qëty në bizneseve që pja u shtrejtojnë, edhe mi detyru, mi thonë shko blejet e vllavi i Luan Dalipit. S'kan tërpë. Valir Selimi për dhe të operatis muve komplet rush për lamë. Një strategji për ekspertesh qeveria Kosovës me investu apo se venove 200 milion euro Kosovës, një atë këj prodhem. Po të kishinal se vesran, po të kishanal, Arsim Azrekut, arsimit ju ka pik me minal rjetët sociale. Kom frik arsim që kime më dëru gata. Tash, Toni jetoni po thot o bir prej flok nuk e di kush ka rraj që dukesh më inteligjent, mas pari kur kom. Thonë që dukesh më inteligjent. Unë jam ka kursej pare, kjo thot më inteligjent. Që e inteligjenca? Harxhon më pak.
A din me fol në herë mirë, apo veç me kritiku. Po mirë kush mendon që duhet me ardhë në pushtet që nuk e pyet kërkan edhe ndërton. Ka pas projekte që janë ndërtu pa vetë. Qërë, pa e kalu na edhe që të fruthin e qësoj lëvizje populiste antikomtare, si që është lëvizje vetëvendosje, po jo votuse lëvizje vetëvendosje. Votuse lëvizje vetëvendosje nuk janë antikomtare, ai që ju prinë është antikomtar. Antikomtar në disa rrafshe. Shkatrimin ekonomik të venit, shkatrimin në raportet Kosovës me Bashkimin Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës, jemi në sanksionale, I kemi humb dikon janë 900 milionë euro grante që kanë pas marrë për vendin tonë. Shkatrimi I raporte me Shqipërinë. Pra, një lëvizje antikomtare nuk mundet me u dok ndryshe vetë çështu. E tash, pa u zhduk që kjo prej skenës, pa e marrë goditjen meritore, kogja kena me hjek. Kogja keni me hjek. Se ekziston një numër I madh I njerëzve që menojnë që na që po ankohemi mas shumëti, na I na ka hjekmi mas shumëti. Gabim e keni. As thune, as lirimi, as vebija, as I liri, nuk I na tu hjek mas shumëti. Kushërit e ju janë ka hekin mas shumëti, se ta që janë ka jetojnë që tu janë ka hekin mas shumëti. Pra derisa ata të vendosin me u divorcu me lëvizjen vetëvendosje, pa ka shumë që këtë trend negativ ka më konë, e kjo mundet me ardhë veshtu për këtësu. Ajo konë t'i pjesë mars në protest për rrim. Berat qysh mi fitu milionat këta nëse këshin leju Kosovën e re. S'ka shpëtim vetëm vonim, ta kanal hajnin, ta shjetë qartë. Sabedin, që ta që mdollë në zyre të reja, e komunistët nacionalen, mase që ka ardhë Albinin pushtet. I pagujmë taksat, kena punëtor, kena zyret mira. Shkojna ka pak edhe në Shqipni, punojmë edhe anena. Pra po të thamë, nëse më shini mas nervozi edhe ma të frustrumin ko paskua me gjendjen, kjo nuk ka refleksion privat. Se na që po ankohemi mas shumëti nuk këna tu I vujt mas shumëti. Unë menej që tjertë janë tu I vujt. Ke thonë se nuk do t'jetësh në shtet nëse vjen a shkaku që je shprëngull në Tiranë. Qëre, kom thonë, Ramiz, e kom një fjalim kuvendin e Kosovës në 2012 edhe kom thonë, mëni me I në YouTube e gjoni, edhe aty kom thonë, s'kisha pas qef me jetu me një vend ku është Albini kryeministër. Sot e kësaj ditës kom qef me jetu me një vend ku Albini është kryeministër. Sigurisht që po utej në Shqipni ma shpesh edhe për punë, po bazën e kam në Kosovë, dhe më thonë s'po largohuna për këtu. Do në atëheri kom thonë Albini, në 2012. E kom thonë që ti kur të vish në pushtet, e kom citu një politikan hungarez në vitit 1956, kur ndodhë revolucioni në Hungari, 54 ose 56, edhe ai politikani hungarez ju thot komunistave që e marrin Hungarin, ju thot keni arë në pushtet me premtimin që keni mi bo të pasënit ma të varfër, e të varfërit ma të pasën. Realiteti thot është që ku erë t'ju në pushtet, të pasërit I bot ma të varfër, e të varfërit I bot edhe ma të varfër. E unë I kom thonë Albinit, kur të vishtin në pushtet, ki marrë me qëtë kauz, me I bot pasërit ma të varfër, e kishe mi pasënu të varfërit. Realisht, kë kom I varfënu krejt. Se s'mun është ti në ekonomi të tregut lirë, mi ndeshku ata që kanë, e mi rrit ata që s'kanë, se dinamika është e tillë. Pra, konsiderojeni ekonomin, le të themi, ose bizneset e mdhaja si një lup, cilën e mjel t'ja marrë taksat. Apo? Pra, bizneset e mdha, hibi, bira, qëto që janë bizneset e mdha pagujnë taksa më shumëti. Okej? E ata shteti shkon I mjel që ato. Mirë, por nuk mund është që aty në biznesave të mëdhaja, edhe me I mjel, edhe mos më ju qit me hangër. Pra dush me gjithë një pra balanci
të një farloj harmonie në mes trajtimit mirë edhe vjeljes taksave. Nëse menon që ato thjesht ja nal ushqimin, edhe vazhdon, ja ti kime mjellë edhe për pak dhe të ngordaja, dhe të sofaja. Pra kjo qasje është e mrapsht, nuk qënë largë. Shumë shpejt keni me pa, edhe jeni ty e pa. Shkonin shqitore. Se dhe me gaz e anulun. Absolutisht, dhe më thonë, e kanë anullu me gaz, e kemi, dhe më thonë, kush e disa shansa i kanë hup këta horra. Ke edhe oferta me gaz, ajo po dhe me ble bateria. Pra, o zot, dhe më thonë, nuk ka kush, këta nuk mundën mi pagu mkatet e veta. Pra, në 2019 nuk ka në oferta Kosova u pranu prej sfidave të mileniumit, që është një grant i madh që e dhojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe e fitum në të drejten me bo gasifikimin prej Greqisë në Kosovë. Ky kur erdh Kurti 2, perinoti aty në të parëve, që ata boni Abdullah Huti e tjerë, ky tha, ja, s'pe bëm gasifikimin, po blejmë bateria për rujtjen e rrymës. Ku janë ato bateria sot? E para dhe e dyta, me gjas Trump e noli krejt ashat buxhet. Jo veç një për krejt botës. Anë qatë kohë dhe më ishëm i marë. Më ishëm i nëris do gypa e me zgat gasin. Në qetash, sa bedini kur s'din që me thonë, hajde budal, hajde. Milion zjedhet mu bo mas staturi që atëherë kur na prek gjepin nështë ta marrin vesh. Berat kalzoj publik qyshjeta gjara a kja bazi për kras të vëves, asë kohë i dërgojshin prezidentet amerikanë mos me leju absolutisht. Do më thonë ke pas një grup të orkestrum njerëzve, këtu të shoqëni civile tafërt me vetëvendosjen që lipshin me unal procesi i ndërtimit me thëngjell se ngruhja globale, na me ne kryqi ngruhjes globale. Kina, Amerika sot ndërtojnë, na thëshim ja penalëm se ndotëm ambientin. O, ti bënit mirë, me filtera, me sana, që se ke filtera, bojlera. 14 miliard tonë rezervë që mërë kemi për gjenerata që vinë për i zotit. Ky hori e patkallë Prishtinën mos mund ndërtu Kosovari. Berat kalzoj popullit, okej. I kalzova beni. Cila parti mendon që mundet me zgjidh problemin e rrymës? Janë do tema liridon që do të konsensus i përgjithshëm politik. Pra partit kryesore politike do të më ulë dhe më thonë, ati dojmë do tema për cilat mirëm i vesh, edhe tema për cilat, ka mundësi që edhe s'mirëm i vesh. Njona për temave që na duhet mu marrë vesh me njën i tjetërin. Dhe të me pas konsensus pa marrë parasysh kush është në pushtet, dhe duhet më konë energjia. Ashtë e vërtet, nuk ka kur gjo ma të rëndësishme për një shoqëni, se sa energjia, me prodhu energji, të bën ma të fort, t'jep siguri ma të madhe. Pra, pa tjetër që energjia dhe krijimi i resurseve treja energjetike, qoftë me diell, qoftë me erë, qoftë me thëngjell, duhet më konë prioritet, ku udhëhecët e partive politike ulen dhe thojnë, sot jam unë, nesër je ti, hajde ta bëjmë një vizion përbashkët. Po që ajnë ka bojnë këta? Dhe më thonë, qohet vetëvendosja dhe sheshin e blokon. Ja thot se trashëgimi kulturore, një copë e asfaltit. S'kan me të ven pa sabotu. Zgjimi bëdhët cilit mi besua berat. Zgjim common sense-it, asoj logjikës besoj. Fakteve besoj, jo andrallave, jo edhe 100%, okej. Hej, me gjas, a je pishman që e kem shtet, pse be po thun që e kom shtet, myt në të e shpjegu, dhe më thonë, në zgjedhjet e vitit 2019 ku më shtet lidhjen demokratike të Kosovës. Haptazi, me editorial. Sigurisht që kom thonë, do të me bo koalicion me lëvizjen vetëvendosje. Kur dora jame se ka votu Albin Kurtin. As opcion dytë nuk e kom pas. Berat kalzoj popullit. Oj, kalzova. Okej. Sa o banë bestu? Sa ke që kjo live, sa ka zgat, që sa jena live-a, e o bo një ora, joa. Berat nëse mojnë zgjedhjet lokale dhe parlamentare bashk,
a menon se LDK dele para. As di që thonë ba. Ka shumë faktorë që kanë më ndiku. Besoj që s'del keq, vishta këshyris që sa, që 50 minuta. Pra, në varet. Ka dhe matutje shumë punë, nuk e di. Po më kujtohet edhe për autostradën për Shqipëri, ka pas kundërshtime, po ajo ka bo absolutisht. Ka pas kundërshtime të ishin 49 minuta, thank you Osman. Edhe për autostradën, për cilin projekt, çdo projekt që u bo, e kanë kundërshtu, çdo projekt. Autostradën shtrejt, kjo shtrejt, pse ju a me nëjshit, që është që kjo ma që i dikush, okej, vish nisan. Okej. Edhe një emrim politik, po se në ndrejtë për një... Nëse ju keni menu që dikush vjen me udhëheq venin prej pozitave të full sërbisht, ose, se më thonë, të bothiri hadë bërë me bashkë me Sërbin, ja, të nga me keni. Zakonisht, ata që punujnë kunder interesit kombëtar, kanë më të ardhën tjetër formë. Ata të vinë ty, saksisht në kundërtën, si super kombëtar. Veç hini këqyrja një, intervistat dhe më thonë, hini be këqyrja, po besoj një numër ju edhe keni këqyrë. Qka fol kë kër o konë në pozit? Qka fol për qmime, qka fol për bashkim me Shqipni, qka fol për Serbi, cilën për tëne e ka mojtë. Ky ka pas vota mas shumë tipi krejtve në histori. Pra unë bërshën edhe ma shumë si Ibrahim Rugova. Okej, qka bona? Dhe me këqysh i shite që të vota? Qka maksimalizove për që të në votave? Cili ke profiti qytetarëve për që të në votave? Edhe sot e kësoj ditë të thojnë, qa është që ke pytje? Berat për bes, ju i keni dhonë shumë për kraje, je besi ku më dhonë shumë. A jemi në rrezik të zhdukemi si shtet. Berat për kujtoje njerëzve, ko pas kohë që kur dalin zgjedhje mos votojnë për i not kushërive, please. Qysh ka thonë Ardian Gjini, qka i donë ambasadorit Kosovës 1.2 milione, 1.2 milion euro kesh i kanë zjerë Martin Berisha. Si do qoftë, që kjo ke për arrimen, mesazhi jam është, nga nësa ma shumë Hikmet e Bajramin, për mu është busull, është orientim në ekonomi edhe në stabilitet, si më thonë, analitik.